jetë dërguat në Itali. Po. Tek Juliani ju ka pritur në Itali apo jo? Po. Se unë nuk isha vizë. Qart. Edhe ka ikur me maman edhe me çupën e vogël. Qart. Julian, ndalemi pak tek ky moment bash. Kur ka ardhur në Itali, jeni drejtuar direkt për tek spitali, çfarë than mjekët? Unë duke par gjendjen shumë të përkeqësuar të motrës time. Vajta i ben biletën, erdi në aeroport, edhe nga aeroporti e kam shuar direkt në spital motrën, se gjendje saj ka qenë shumë rënduar. Nga të spitali pasaj e morën doktorat, filluan e vizituan, e panë që i ben ato vizitat që duhet i benin, edhe më thanë që gjendje është shumë komplekse, është e vështirë, po do mundohemi të bëjmë diçka. Çfarë ishte komplekse? Pra ku ishte problemi që vuna tare? Ishte niveli ulët i gjakut, kishte infeksion të lartë, pra ishte gjithçka tek infeksioni. Kishte shumë infeksion, plus ishte edhe bombarduar nga këtu me shumë antibiotike të rënda. Pra nuk ishte ndjekur një protokoll mirë filli të folën për këtë, pra ishin përdor ilaçe më të rënda? Unë i dorëzova kartelat, kartelën klinike këtu në që kështë berë në Shqipëri, i morën, në përmjet asajt panë që edhe disje që e skaneri që në këshim berë nuk ishin pa interpretim, nuk lezonin gjë. Dhe, të këshu, filloj ndenjë një gati... Ishin bërë gabime? Gabime ishin bërë në mënyrën se si ishin dhënë ilaçe nga procedura që janë ndjekur, fakti që u bën dy operacione, ndoshta edhe ajo çfarë po thoshë dhe më parë fisniku, placenta e mbetur, si u interpretua placenta, çfarë kishin lënë pa hequr? Trupi huaj. Tani ata kanë gjithçka në dorë. Ata i kanë kartelën klinike për çfarë i kanë bërë gjatë asaj jave. Edhe më thanë që do t'i dorëzojmë sa ti je gati, do t'i dorëzojmë direkt ty.